E treta, përsëri nuk u përmend as nga unë as nga komisioneri, por në ndërkohë Bashkimi Evropian së bashku me ne, me Shqipërinë, është angazhuar shumë seriozisht për një projekt shumë të rëndësishëm strategjik për ne si Shqipëri dhe për rajonin që është gasjellësi Adriatiko-Jonian. Ose Joniano-Adriatik, si doni, sepse me që nis nga pika lise këtu në fjerë me etapin për të shkuar lartë në Malzi, në Kroaci, në Bosnjë, mund të quajmë Joniano-Adriatik, dhe qoftë Komisioneri Varheli i pari, qoftë Komisioni si tërë, qoftë dhe ne nga najon dhe unë kemi intensifikuar marrëdhënien dhe bisedat me Azerbajxhanin për të pasur një orën parë, një kapacitet të plot për fillimin e ndërtimit të këtij gasjellësi. Dhe këtu fondet i vë Bashkimi Evropian. Parësisht se mund të ketë aktorë tjerë që mund vendoset të përfshihen si partner në këtë investim të madh. Kështu që për gjitha këto arsye unë nuk do thosha që Shtetet Bashkuara e kanë më shumë në vëmendje rajonin se sa Bashkimi Evropian. Dhe e fundit fare, sot ne kemi një sinergji të plot me Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Është shumë e rëndësishme edhe kjo. Nuk ka qenë gjithmonë kështu në çdo moment. Kemi një sinergji të plot dhe edhe Shtetet Bashkuara nga natyre, nëpërmjet sigurisht figurave të tyre përkatëse, janë një proces për të shtyrë përpara çelësh negociatave zyrtarisht për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Një nga gjërat, për të mos folur për shumë aspekte të tjera.